prej fillimit, do më thonë që u shpallën zgjedhjet, ishte dëshira e opozitës me qenë me 21, prezidentja paka shumë e boni faktikisht sikur zëdhënësin e VV-s e shpallë zgjedhjet që shpatën dëshirë më tepër. Ne e dim që zgjedhjet e fundit të cilat janë mbajt, por të para fundit më tepër diaspora ka qenë me të vërtet shumë e orientuar nga vetëvendosja. U pat kriju një falë kur ishte marrë 50%. Po, kur e kanë marrë 50%. Për arsye se e dim në zgjedhjet e 9 shkurtit nuk kemi të njëjtin rast. Për arsye se edhe Lidhja Demokratike e kemi biseduar edhe në këtë studio, ka performu edhe kemi pasaj akuza dhe kundër akuza në mes LDK-s edhe në mes VV-s, jo janë 10 votat e tjerë e tjerë. Pa dash me hi në detaje, unë shpresoj që kësaj here kanë më ardhur shumë prej diasporës, për arsye se edhe diaspora e ka pa që nuk qenë ka edhe bash ashtu se si që kemi mendu. Kur njerëz se kanë votu 50% VV-n, apo zotin Kurti ka qenë vot për shpresë. Do më thonë ka me ndryshu diçka. Nuk e kanë dasht më, për arsye se e kanë bajt edhe shumë gjatë, ajo nuk ka qenë vetëm vota e vetëvendosës, ajo ka qenë vot e gjithë popullore, për arsye se e kanë dashur ndryshimin. Pas kaq shumë viteve që e kanë mbajt këto partitë që ishin më të mëdha sikur që është LDK, PDK edhe një pjesë alianca për më e vogël, njerëz kanë dashur me pa ndryshim që një kohë gjatë kur po qeverisin partitë e njëjta. Kjo është konteksti në asaj çfarë ka ndodhur. Po tani e kujt është diaspora se diaspora po pretendon vetëvendosje që ka të vetën, ndërkohë që LDK-ja ka dalë mirë me vota me postë. Absolutisht. Herën e kaluar edhe pse këto vota me postë ishin vendosur në pikpyetje për legitimitetin e tyre, edhe për ligjshmërinë e tyre. Po edhe nëse i marrin votat e kalume, 40.000 vota, të cilat kanë ardhur prej diasporës apo mërgatës, nuk mundën komplet me bon ndryshimin ashtu siç po mendojnë njerëz. Kështu që është shumë gabim që se njerëz mendojnë që me 40.000 vota vendoset fati i zgjedhjeve që po vinë me 28 dhjetor. Unë po shpresoj që diaspora jonë mërgata ka me votu për ata njerëz që i shohin më të denjë. Pa marrë parasysh dhe po mundona me qenë shumë neutrale në raport mos me ndiku, do më thonë se për kem duhen me votu. Por, në qoftë se ne ti e përmend edhe ma herët, unë kam shku 17 vjeç në Gjermani, në vitin 92, edhe jam rrit atje. Në qoftë se unë kam dëshirë me u bo Kosova si Gjermani, Zvicër, apo Austri, për arsye se këto shtete i njoh ma mirë, shtetet gjermanofolse, atëherë unë do të votoj për një sistem sikur që është në Gjermani. Për diçka që ka është e njëjtë, por jo për diçka që është komplet